Bashkimi Europian u bëndhiri e liderve të Balkanit për endimor që të përmbajnë në deklaratat e tyre. është preur kështu zëdhen si Bashkimit e Europian Peter Stano i pyetur në lidhje me deklaratat e Ministrit e Ashtëm Serb i Vica Dacic, ndaj serve që tregojnë se ku janë varezat e shqiptarve në për Serbi it should be clear to all the representatives from countries which are aspiring to join the European Union that do të duhet të ishte qartë për të gjithë përfaqësuesit e vendeve të cilat kanë aspirata për të antarsuar në BE sa ata do të duhet të përmbushnin obligimet e tyre për të forcuar raportet e mira fshinjësore dhe bashkëpunimin rajonal këto janë vlera të cilat i dhe avancon be Ivica Dacic ka bërë disa deklarata që në Kosovë janë konsideruar kërcënuese për Serbë që bëjnë të ditur vendodhjet e shqiptarve të varosur në teritorin Serbë. Qeshtje të pagjeturve është njëra prej temave për cilat është diskutuar edhe në takimit e fundit të dialogut në dërmjet Kosovës dhe Serbis. Qeveria Kosovës i ka cilësuar deklaratat e Dacic dhe zyrtarve Serbë si skandaloze.